Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Korrupsioni në Maqedoninë e Veriut u rendit ndër problemet më të mëdha për qytetarët. Sipas hulumtimit të fundit për vlerësimin e korrupsionit të kryer nga qendra e Maqedonisë për bashkëpunim ndërkombëtar, gjithsej 80% e qytetarëve të anketuar besojnë se dëshira për pasurim të shpejt personal të atyre që ushtrojnë pushtetin ndikon në përhapjen e gjërë të korrupsionit. Gjithashtu një faktor i rëndësishëm është mungesa e kontrollit të rrept administrativ të korrupsionit, moszbatimi i ligjeve e mbrojtja e pamjaftueshme e personave që raportojnë korrupsion. Hulumtimi tregon se rreth 1/3 e qytetarëve ose rreth 33.7% ishin të ekspozuar ndaj presionit korruptues dhe 32.9% ishin të përfshirë në korrupsion. Korrupsioni mbetet i pandëshkuar. Në studimet e mëparshme, shqetësimi kryesor për qytetarët ka qenë papunësia, varfëria dhe të ardhurat e ulta ose paqëndrueshmëria politike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shqiptarët janë renditur të nëntit që jetojnë në Europë në listën e qytetarëve të jo BE-s. Të dhënat janë bërë publike nga Instat. Shqiptarët zënë rreth 2.4% të totalit të huajve, jo shtetas të bashkimit Europian, që jetojnë në një nga vendet e Unionit. Si pas Eurostat, në fillim të vitit 2021, në BE banonin 23.7 milion njerëz që nuk ishin shtetas të një shteti antar. Kjo ishte e barabart me 5.3% të popullsisë së BE-s. Komunitetet më të mëdha janë Marokena, me 8.7%. Më pas turqit dhe sirianët, ndërsa shqiptarët rënditen të nëntët pas Ukrainës, Rusisë dhe Algjerisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti shpreson ecurinë e bisedimeve me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në takimin e 27 shkurtit në bazë të propozimit të Bashkimit Evropian. Pas interesimit të gazetarëve, shefi qeverisë në Prishtinë tha se në thelb do të jetë diskutimi i projektit dhe jo interesi njërës apo tjetrës palë. Ne presim që edhe të ketë diskutimet e më të tjeshme, edhe të isim përpora mbi bazën atij propozimi. Mirë po, për gjërat e tjera, nuk mund të flasim tani edhe për shkak se jo pak varet nga facilitusit apo ndërmjetësit. Kurti foli dhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Janë 5 fjali të prambulës, janë 10 ne në gjithsej dhe unë besoj që duhet t'i përmbahemi propozimit që kemi marrur e jo interesit të njërës palë. Mercenarët serb vazhdojnë të tërheqin vëmendje në luftën në Ukrainë. Me anë të një video mesazhi shkruhet një përshëndetje madhe për vëllezërit tan serb nga patriotët rus, duke u shpalosur një flamur i përbashkët ruso-serb. Në video thuhet se ushtari rus me pseudonimin Soroka thotë se së bashku jemi të fortë. Sipas paralajmërimit të ministrisë ukrainase të mbrojtjes, rajoni kryesor për rekrutimin e mercenarëve është Ballkani. Ka rritur në rreth 2000 numri i personave punë kërkues në Kosovë përmes platformës Superpuna. Mesazhi vjen nga ministri i financave, punës e transfereve Hekuran Murati. Të gjithë të rinjtë moshës nga 18 në 25 vjeç që janë në kërkim të një vendi pune, kanë mundësinë të regjistrohen dhe të gjejnë një vend pune me pagesë të garantuar nga shteti, thuhet në postimin e platformës Superpuna në Facebook, që e ka shpërndar ministri Murati. Superpuna është një platformë punësimi e krijuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.